ndodh, por ndodh rrallë. Shoqërisë civile që protestonte në sheshë ndërsa ai fliste nga podiumi i asamblesë së PS-s, Edi Rama i tha se nuk ka tradhtuar interesat kombëtare, duke lejuar importin e mbetjeve. Nuk ka dot një njeri që të çohet dhe të numërojë Partisë Socialiste një tradhti të interesave kombëtare dhe të interesit Shqipërisë, një të vetme. Kjo parti nuk e tradhton interesin kombëtar. Dhe në këtë rast do të ishte tradhti ndaj interesit kombëtar nëse ne do të ktheheshim tek ligji që anulluam. Dallimi thelbësor me ligjin e Sali Berishës sipas kryeministrit qëndron në faktin se ligji i tij nuk lejon djegjen dhe groposjen e mbetjeve. Ai ligj ishte një tradhti, sepse ai ligj hapte hapësirë për të sjell këtu mbetje të importuara që pastaj mund të shkonin për djegje. Dhe ai ligj krijonte hapësirë për djegjen dhe pastaj hapi i dytë është vin kompanitë dhe ndërtojnë furrat dhe hapi i tretë është që vin anijet. Pas asamblesë së PS-s, Eduard Shalci monitoroi kolegun e tij Besnik Baraj ndërsa mbronte ligjin për të dalë në vijim edhe vetë përpara kamerave. Shalci është një prej tre propozuesve të ligjit, arsye për të cilën ABC News e pyeti atë pse sqarimet mbi ndryshimet me ligjin e vitit 2011 nuk i bëri përpara miratimit të draftit në parlament. Është një momentum. Shalci, këto ndryshime të ligjit, ju po i sqaroni pas e miratuar, pse nuk i bëtë të sqarime përpara? Atëherë, do të ishte një qytetar i legjitimuar ta bënte këtë pyetje, por si njëri i medias, duhet të dish që në datën 13 qershor mediat kanë pasqyruar mbledhjen e komisionit me dyert të hapura dhe vjen keq me këtë manipulim dhe në fakt bën mirë të kërkosh ndjes sepse është lehtësisht e vërtetueshme data 13 korrik ku të gjithë mediat kanë pasqyruar. Duke menduar se nuk ishte më në lidhje direkte, deputeti vazhdoi të ngul këmbë dhe më pas te data 13, të cilën e kaloi nga muaji qershor që e tha në fillim, në muajin korrik. U largua vetëm kur edhe kolegë të tjerë i konfirmuan se si kryetari i Komisionit të Veprimtarive Prodhuese ka diskutuar disa herë mbi këtë ligj me dyert të mbyllura, duke thirrur mbledhje dhe gjatë pasdites. Një prej tyre e kanë raportuar edhe mediat të tjera. Më 14 shtator, duke i referuar mbledhjes së një dite më parë, gazetat shkruajnë për një takim sekret, pra pa median, ku raportojnë se është ndryshuar drafti që pak ditë më parë, më 22 shtator, u miratua në parlament. Duke ju rikthyer pyetjes që ABC News i bëri deputetit Shalci, ajo ishte pse ndryshimet në ligj nuk ju sqaruan opinionit publik para miratimit, por mungesën e transparencës me të cilën ka kaluar ligji e konfirmon fakti se edhe vetë deputetët e PS-s nuk ishin në dieni të ndryshimeve për të cilat kërkuan informacion në mbledhjen e grupit parlamentar që i parapriu miratimit në seancën plenare të ligjit. Tani i takon deputetit Shalci të kërkojë ndjes publikut.